Përshëndetje miq të Partizani Channel, luhet minuta 75 takimit dhe java 22 Abissnet Superiore, Partizani Elbasani, gjithçka ka ndodhur këtu në Arenën Demo teksa Elbasani pritet një favorit, por Partizani ka bërë gjithçka të mundur për ta kthyer avantazhin në krahun e vet teksa ka shënuar pra Iskenderi pak minuta, pak çaste më parë, ndërsa në këto momente është zëvendësuar Iskenderi dhe vendin e tij e ka marrë Fadeiro. I sapo ardhur tek Partizani nigeriani pritet me shumë entuziazëm tek tifozëria e Partizanit, por edhe të gjithë komuniteti kuq. Shpresojmë që edhe me hyrjen e Thomas Partizani të vijojë sulmet intensive gjatë këtyre momenteve që kanë mbetur, pasi një avantazh mjaft i rëndësishëm përballë një skuadre që është pretendente absolute për titull kampion, ndërkohë që Partizani synon që të rikthehet rezultate pozitive tek rezultatet që i kanë hije kësaj skuadre këtij klubi. Teksa jemi në 80 vjetori, Partizani do të buzëqesh, do të jetë sa më lart aty ku i ka hije pra. Edhe një rikthim për le të mundësi teksa Toma provon nga kroi majtë.